Me 76 vota pru dhe 35 kundër, Kuvendi i Shqipërisë i dha dritën jeshile në mesnat, projekt ligji të shumë debatuar të portit të Durrësit. Mbyllet votimi. 76 pro, 35 kundër, asnjë abstenim. Në një seancë që zgjati më shumë se 14 orë mes debateve, tensioneve dhe akuzave nga opozita, socialistët miratuan me votat e tyre, por pa Edi Ramën, marrveshjen për portin e Durrësit. Të pranishëm në sallë ishin 107 deputet, por ajo që u vure ishte mungesa e kryeministit Rama, i cili pas fjalimit të gjatë në kuvend, ku në vend të transparencës lidhur me projektin, shpërtheu në fyre dhe sulme ndaj opozitës duke humbur kontrollin, preferoi të ndiqte votimin nga ekrani. Ndërkohë, pakor pas miratimit të portit në parlament, Rama reagoi në Facebook ku thekson se porti turistik që do të ndërtohet do të jetë një motor i jashtëzakonshëm ekonomik për Durrësin. Në orët e gjata të debateve në kuvend, opozita kërkoi transparencë për marrveshjen që i kalon tokën shtetërore kompanisë Eagle Hills. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha e cilësoi këtë projekt antiligjor dhe në kundërshtim të marrveshjes së asociacionit stabilizimit, ndërsa e krahasoi ato me aferën e djegësave. Sipas tij, pas 60% të kompanive offshore fshihen Edi Rama, Olsi Rama dhe klientela e tyre. Projekti ligji i portit të Durrësit nuk ishte i vetmi që u votua me votat e socialistëve mes natën e sejintes në seancën maraton. Me 77 vota pro e 35 kundër, Kuvendi miratoi edhe paketën fiskale 2023, që shoqëron projekt buxhetin për vitin e ardhshëm. Kalojmë në votimin në tërsi. Mbyllet votimi. 77 pro, 35 kundër, asnjë abstenim. Diskutime, kritika dhe akuza pati edhe për këtë buxhet, për të cilin lideri i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe një pjesë prej deputetëve demokratë paraqitën disa amendamente që u rrëzuan me shumicë votash nga socialistët. Një amendament propozuaj edhe deputeti i Partisë Socialiste Rion Braçe, i cili u mbështet nga opozita, por nuk mori mbështetjen e kolegëve të tij. Kundër 69 nuk miratohet. Pas rrëzimit të amendamentit, Braçe bëri një postim në Facebook, duke shkruar se është koha për punë tjetër.